Luizeli mori pjesë në një emision ku foli dhe për marrëdhënien e tij të ndërlikuar me Efin. Raporti I tyre është komentuar shpesh, dhe pas daljes në shtëpi e famshme, ata nuk janë parë në asnjë rast bashkë. I pyetur për raportin aktual të tyre dhe nëse janë takuar, Luizi deklaroi: "Mirë I kam marrëdhëniet, nuk kam kohë të pi kafe me nënën time, të kem kohë me pi me Efin. Do I pi, me qumësht të ftohtë ajo, makjato unë si gjithmonë", deklaroi Luizi, duke lënë më shumë pikpyetje rreth marrëdhënies së tij me Efin.